Edhe një herë, siç ju thash, herën e kaluar tham që do bëjmë një lojë. Përderisa bëm tabelën periodike me tabelën e elementeve, shpjegojmë disa veti fizike, veti kimike të tyre. Sot do bëjmë një lojë. Loja do quhet Murder at the Manor ose vrasja tek vila. Ose misteri në vilë, ndryshe, si ta doni ju. Mr. Sodium exploded and 3 of the other guests have disappeared at the periodic manor house. Zoti Natrium, ose Zoti Sodium, dhe 3 pjesëtarë të tjerë u zhdukën në vilën periodike. A light was smashed just before the murder occurred. Një dritë plasi para se të ndodhte kjo gjë dhe shkaktoi që dritat të fikeshin, kështu që asnjëri nuk pa se çfarë ndodhi. Can your super sloth students find out what happened? A gjendo studentët e juaj ju në këtë rast se çfarë ndodhi? Tani, each student is assigned a card with their elements, properties, and something that they saw just before or just the murder. Some facts are directly related, other facts are red herrings, but which is which? Ju tani du të gjeni. Ju thash, më bëjnë në fetoret, i keni marrë, ju du të mbani shënime për çdo element që ndohet tek tabela, tek çdo slide që do shohim, dhe disa kanë lidhje të drejtë për drejtë me këtë që ka ndodhur, disa që janë red herring janë thjesht sa për të ngatruar ju. Tani, key elements required, to janë pjesëtarët kryesor, Mr. Carbon, Lady Gold, Dr. Sulfur, Mr. Lead, Hydrogen Junior, Mrs. Oxygen, Reverend Copper, Mrs. Calcium, Mr. Helium, Master Nitrogen, Miss Silicon, Mr. Iron dhe Mrs. Potassium. Ndërsa red herrings, që duhet keni kujdes ju, janë Miss Silver, Mrs. Chlorine, Mr. Aluminium, Mrs. Tin dhe Lord Beryllium. Kujdes. Ç'është led? Si? Lead. Led është plumbi. Led është plumb. Edhe një herë kujdes, red herrings ose mund t'ju ndihmojnë ose mund t'ju ngatrojnë tek hetime që do bëni. Tani nisim me slide-et. Mr. Carbon, slide i parë. Properties, veti që ka zoti Carbon, black and dull, does conduct electricity, creates carbon dioxide, krijon dioksid karboni, will suffocate people, është mbytës, when burned with oxygen. Krijon dioksid karboni kur reagon me oksigjenin. What did you see at the party? What you saw at the party? You saw a bright flash and sparks when the lights went out. Mr. Carbon tashi pa një dritë shumë të fortë dhe disa shkëndija para se të fikishin dritat. Okej? Vazhdojmë me slide-in e dytë. Miss Silver, zonjusha argjend. Properties që ka Miss Silver janë shine and gray, conducts electricity very well, rings when hit. Është e nxdritshme, ngjyrë gri, e përcjell shumë mirë elektricitetin dhe bën zhurmë kur goditet. What you saw at the party, çfarë pa Miss Silver tek festa? Someone stood on your toe in the dark and it really hurt. You bet it was a murderer running away. Dikush më shkili këmbën, tha, dhe i dhimbti shumë. Mund të jetë vrasësi në këtë rast. Slide tjetër. Lady Gold, zonja Flori, ose zonja Ar. Properties që ka. Shiny and yellow, does not react, nuk krijon reakcion, conducts electricity very well, e përcjell shumë mirë elektricitetin, rings when hit, kujdes, and very heavy, shumë e rëndë. What you saw at the party? You heard a ringing ting. A dëgjoj një zhurmë tinglitse. Before the lights went out, para se të fikishin dritat. Also, you saw Reverend Copper entertaining Mr. and Mrs. Oxygen. Gjithashtu, ajo pa Reverend Bakrin, ose le të themi prift ose hoxh Bakrin, duke le të themi bërë muhabet me zotin dhe zonjën Oxygen para se të fikishin dritat. Slide tjetër. Dr. Sulfur. Properties, yellow and dull, does not conduct electricity, creates sulfur dioxide, toxic gas when burned with oxygen. Krijon dioksid sulfuri,
kur bashkëvepron me oksigjenin. What you saw at the party? You arrived at the murder after it had happened. Ti arrite me vonesë, pasi ndodhi ngjarja. You concluded that sodium had exploded due to a violent reaction of some kind. Dhe konkludove, nxorra si përfundim që sodiumi në këtë rast ka shpërthyer duke krijuar një reakcion shumë të fuqishëm me diçka tek vila. Mr. Led, tani zoti Plumb. Kimi. Properties Mr. Led është dull and gray, very heavy, burns blue in oxygen, flaka e zotit Plumb merr ngjyrë blu kur diqet me oksigjenin. It's toxic, është toksike, helmues. What you saw at the party? Çfarë pe tek ngjarje, tek festa? You saw Mr. Hydrogen and Mr. Oxygen standing next to each other just before the lights went out. Tipi zotin hidrogen dhe zotin oksigjen duke qëndruar pranë njëri tjetrit para se të fikishin dritat. Hydrogen Junior, hidrogjeni vogël. Properties: very light gas, është një gaz shumë i lehtë, very explosive, një gaz shumë shpërthyes, creates water when burned with oxygen, krijon ujë kur bashkëvepron me oksigjenin, formula e ujit është H2O. What you saw the party? Çfarë pe tek festa? Your parents, mom and daddy, hydrogen, have disappeared. When did they go? Prindërit e tu, mami dhe babi hidrogen, u zhdukën dhe ku shkuan? You saw mom and daddy together just before the lights went out. Ti pe prindërit e tu bashkë para se të fikishin dritat. But you were on the other side of the room, playing with the dog at the time. Por ti ishe nga ana tjetër e dhomës duke lozur me qenin. Slajdi tjetër. Mrs. Oxygen, zonja Oxygen. Properties: it's a gas, është gaz. Creates water when burned with hydrogen, carbon dioxide with carbon and sulfur dioxide with sulfur. Krijon ujë kur diqet me hidrogjenin, dioksid karboni kur bashkëvepron me karbonin dhe dioksid sufri kur bashkëvepron me sufrin. Will also react with most metals and change their color. Gjithashtu reagon me shumicën e metaleve duke ndryshuar ngjyrën. What you saw at the party? Your husband has been murdered. Burri të është vrarë. What happened? Somebody do something. Çfarë ndodhi, dikush mund të bëjë diçka. Dikush mund ta ndihmojë. Vëmë slajdin tjetër. Edhe një herë keni kujdes tek hetimi, properties dhe përgjigjet që japin ato. Reverend Copper, Reverend Bakri. Properties është shining orange, conducts electricity very well, rings when hit, flashes green and turns back when burned with oxygen. Jep një flak ngjyrë të gjelbër dhe shndrohet në ngjyrë dhe merr ngjyrë të zezë kur digjet në oksigjen. What you saw at the party? You are not really sure what happened. Nuk është I sigurt se çfarë ndodhi. You must have had too much punch. Ke pirë shumë lëng. And your hand hurts as well. Gjithashtu të dhëm dhe dorë. I keni marrë gjitha deri tani, jeni gjithë në rregull? A doni që t'ju kthem apo jo? Jo, nuk kam marrë. Okej, vazhdojmë. Mrs. Calcium, zonja Calcium. Properties, veti që ka, gray metal, e pam dhe orën e kaluar se si ishte kalciumi, conducts electricity, përcjell elektricitetin, turns orange when burned. Merr ngjyrë portokalli kur digjet. What you saw at the party? You found a black powder near the smashed light. Pe një pudër të zezë afër dritës që kishte shpërthyer. It was still warm to the touch. Ishte akoma e ngrohtë kur e prekje. Vazhdojmë slajdin tjetër. Mr. Helium. Properties, veti që ka zoti helium, është gaz, does not react with other elements, nuk reagon me elementet e tjerë, doesn't like to mix with other elements, nuk pëlqen që të përzihet me elementet e tjerë, glows bright orange when in contact with electricity. Merr ngjyrë portokalli, nxjerr ngjyrë portokalli kur bie në kontakt me elektricitetin. What you saw at the party?
You were best friends with Mr. Sodium. Ju ishit shok të ngushtë me Zotin Sodium and are very upset. Dhe shumë e mërzitur. The reason you were best friends is because you were one of the few elements who Sodium didn't react with. Arsyeja që ishe një mik i ngushtë i Zotit Sodium ishe sepse ti ishe një nga ato elementet e rrallë që nuk krijohej reaksion me Zotin Sodium. You know, Sodium hated water. Ju e dini që Sodiumi e urrente ujin. Good job there was none at the party. Një punë e paqme që nuk kishte ujë tek festa. Vijojmë me slajdin tjetër. Mrs. Chlorine, zonja klor. Green toxic gas, është një gaz ngjyrëjeshil toksik. Very reactive with some metals, është shumë reaktiv me disa metale. What you saw at the party, çfarë pete tek festa? Mr. Sodium was constantly trying to separate you from your husband, Mr. Chlorine, and you are quite relieved that he passed away. Tani, çfarë tha ajo? Zoti Sodium vazhdonte në mënyrë konstante të tentonte që ju t'ju ndante nga i shoqi Zoti Klor. Ju jeni shumë e liruar në këtë rast që ai është zhdukur. Vijojmë me slajdin tjetër. Mr. Chlorine, Zoti Klor tani. Të njëjtët veti që kishte edhe zonja Chlorine, green toxic gas, very reactive with some metals. What you saw at the party? You are married to Mrs. Chlorine and you are getting sick and tired of the Sodium attempts to separate you from her. Ju jeni martuar me zonjën Klor dhe ishit shumë i mërzitur dhe i lodhur nga tentativat që Sodiumi bënte për t'ju ndarë nga e shoqja. You also noticed Mrs. Hydrogen and Mr. Oxygen hanging around together before the lights went out. Gjithashtu ju pat vutëri që zonja hidrogen dhe zoti si? Kishte ndonjë paqartësi? Jo. Okej. Vjen. Ju vutëri që zonja hidrogen dhe zoti oksigen po qëndronin bashkë para se të fikishin dritat. Master nitrogen, mjeshtri azot. Properties, it's a gas, është gaz, quite unreactive, pothuajse jo reactive. What you saw at the party, çfarë pa tek festa? Being a young serving boy, not many people tend to notice you. Duke qenë se je një shërbyes i ri, njerëzit nuk të arrin të dallojnë, which is strange, considering you make up 80% of the air. Duke qenë e çuditshme sepse ju përbëni 80% të ajrit. But you did notice another fireball just before Mr. Sodium burst into flame and exploded. Por ju vutëri një top zjarri para se Zoti Sodium të shpërthente. You must have been at the right angle so they didn't look like the same fireball. Ju mund të keni qenë në pozicionin perfekt, duke parë që tjerët nuk I ka parë të top zjarri. Vijojmë me slajdin tjetër. Miss Silicon, sorry. Zonjusha Silic. Properties, shiny and gray, doesn't conduct electricity, nuk përcjell elektricitetin, creates sand, krijon rërën e plazhit, silicon dioxide, dioxide silici, when burned in oxygen, kur digjet me oksigjenin. What you saw at the party? You found at the place where Mr. Sodium exploded, there are a horrible liquid on the floor that turned your fingers soppy. Ju pat tek ngjarja ku Zoti Sodium shpërtheu, ndodhe një lëng shumë I përshtirë në dysheme, ku ju ashndroi gishtat në sikur kishe prekur sapun të rrëshqitshëm. Vëmë slajdin tjetër. Miss Florine, zonjusha fluor. Properties, pale yellow gas, është një gaz I verdh I dobët. Reacts violently with some metals, reagon shumë vrullshëm me disa metale. What you saw at the party? You didn't really see much, but you were very impressed by Reverend Copper's dancing just before the lights went off.
Ju nuk pat shumë, por ishit shumë e manitur nga kërcimi i Reverend Copper para se drita të fikeshin. Sir Mercury, zotë Mercury, properties, liquid metal, është një metal i lëngshëm, toxic, helmues, heavy, është i rënd, conducts electricity, e përcjell elektricitetin. What you saw at the party? You saw a bright flash and sparks when the lights went out, quickly followed by a fireball. Ju pat një dritë shumë të fortë dhe disa shkëndija para se drita të fikeshin dhe gjithashtu pat një top zjarri. Dr. Neoni, properties, që ka unreactive gas, është një gaz jo reaktiv, nuk krijon reakcion, glows red when electrified. Jep dritë në ngjyrë kuqe kur bashkëvepron me elektricitetin. What you saw at the party? As a doctor, you have seen this type of death before. Si një doktor, ju keni parë këto lloj shpërthimi. Sodium had obviously drank some water. Sodiumi është sigurt që ka pirë pak ujë. Why would the silly fool do that? Pse do ta bënte këtë budallaj? Surely he would know it would kill him. Ai e dinte që uji do ta vriste atë. O profesor, ai nuk e piu me qëllim. Ai s'donte ta pinte, po kur bashkua oksigeni, hidrogeni krijuan ujë dhe ai nuk e pa ujin dhe vati tek uji. Okej, ta shohim, marrim gjithë fiksat dhe e shikojmë se si do jetë përgjigjja finale, okay? Mr. Aluminium, zot alumin. Properties, shiny and gray, conducts electricity, very light or shumë i lehtë, rings when hit, turns white when burned with oxygen. Merr ngjyrë bardhë kur digjet me oksigjenin. What you saw at the party? You were speaking to Mr. Iron on the other side of the room at the time by the punch bowl. Ju ishit duke bërë muhabet duke folur me zotin hekur në anën tjetër të dhomës në kohë afër le të themi enës me lëndë. O profesor, i bi dhe alumini ishte bashkë me ajrin që u bë top zjarri, sepse kështu disa njerëz kishin parë topin e zjarrit. Okej. Që afër me oksigjenin. Okej, si ide duket interesante. Ja, të marrim dhe pjesën tjetër ta shohim pastaj. Deri këtu është interesante si ide. Ta shohim do jetë e vërtet kjo përgjigje apo jo. Come to think of it, the punch tasted really weird and now you are starting to feel sick. Doli që ai lëngu ishte pak i çuditshëm dhe ju tani nuk po ndiheni mirë. Domethënë zoti alumin. Mr. Iron, zoti hekur. Properties, dull and gray, does conduct electricity, goes rusty, orange in the presence of water and oxygen. Merr ngjyrë të ndryshkut, ngjyrë portokalli të ndryshkut, në prezencën e ujit dhe oksigjenit. It's heavy, është i rëndë. What you saw at the party? Shortly after the murder, you started to rust a little bit. Menjëherë pasi ndodhi ngjarja, ju filluat të ndryshkeni pak. The air must have been damp. Ajri duhet të ketë pas lagështirë. Damp është lagështirë. Miss Titanium, zonjusha titan. Properties, shiny and gray, conducts electricity, very light, shumë e lehtë, turns white when burned with oxygen. Merr ngjyrë bardhë kur digjet me oksigjenin. What you saw at the party? You noticed Mr. Iron and Mr. Aluminium acting strangely when the lights came back on. Ju futëri që zoti hekur dhe zoti alumin po silleshin çuditshëm pasi drita të erdhën. Mr. Aluminium was shaking, zoti alumin po dridhonte and Mr. Iron was looking a bit orange. Dhe zoti hekur dukej pak ngjyrë portokalli. Weird, çudit. Mrs. Potassium. Sepse ishte afër atij që kishte bërë më shumë oksigjen. Mrs. Potassium. Properties, vetit, dull and gray. Shiny when cut. Conducts electricity, reacts violently with water and creates an alkali. Feels salty. What you saw at the party? You are one of Mr. Sodium's sisters and you are very scared. Ju jeni një nga motrat e zotit Sodium dhe jeni shumë e frikësuar.
If Mr. Sodium exploded, then so might you. Në qoftë me qenë se Zoti Sodium shpërthejoj gjithashtu edhe ju, because you are very similar, sepse jeni shumë të ngjashëm. Keni kujdes me mësimin, do kujtoni mësimin që bëm herën e kaluar me grupin e parë. You really hope there isn't any water. Ju shpresoni me të vërtetë që nuk ka pasur ujë nearby, afër. Miss Magnesium, the new properties, shiny and gray, conducts electricity, burns with oxygen with a very intense bright white light and creates a white ash afterwards. Vepron me oksigjenin, duke krijuar një dritë shumë të fortë ngjyrë të bardhë dhe krijon një hi në ngjyrë të bardhë pasi ndodh reaksioni. What you saw at the party? You noticed that Reverend Copper was looking a bit darker. Ju vutëri që Reverend Copper dukej pak më i errët në këtë rast. Almost as if he was grubby. Po thuajse sikur ai ishte, le të themi, kishte bashkëpunuar me elektricitetin. When the lights came back on. Maybe he had some of that disgusting punch. Mbase ai mund të ketë pirë nga ai lëngu i çuditshëm. Mr. Nickel, Zoti Nickel, properties shine and gray, conducts electricity, rings when hit, magnetic, turns green when burned with oxygen. Merr ngjyrë të gjelbër kur digjet me oksigjenin. What you saw at the party? You know that Mr. Sodium really hated water. Why though? Ju I dini që Zoti Sodium e urrente ujin. Pse? Mrs. Tim, zonjusha Tim. Properties shine and gray, conducts electricity, rings when hit, soft, it's soft, është e butë, burns purple when burned with oxygen. Flaka merr ngjyrë të violet, të vjollc, kur digjet me oksigjenin. What you saw at the party? Çfarë pat tek festa? Lady Gold and Miss Silver were acting strangely. Lady Gold dhe zonjusha Silver po silleshin shumë çuditshëm when the lights came back on. Kur dritat erdhën sërish. Zonjusha Silver, Miss Silver, seemed to be flustered and Lady Gold had turned red. Zonjusha Silver dukej sikur ishte e gërryer, le të themi, and Lady Gold dukej sikur kishte marrë ngjyrë të kuqe. What was that about? Çfarë mund të ketë ndodhur? Lord Beryllium Ishte djegur me ajrin, oksigjenin do të thënë. Okay, Lord Beryllium, properties shine and gray, conducts electricity, extremely dangerous. Është shumë e rrezikshëm. What do you saw at the party? Carbon left soot all over your head. Karboni ju la, le të themi, shenja në gjithë në tërë dorën when he shook it. Kur e shtrënguat. The filthy beggar. Mrs. Lithium. Properties dull and gray, shiny when cut, conducts electricity, reacts violently with water and creates an alkali. Again, feels soapy. Është një lloj me potasiumin, zonjush potasiumin. What you saw at the party? Same thing. You are one of Mr. Sodium's sisters and you are very scared if Mr. Sodium exploded, then so might you. Because you are very similar. You really hope there isn't any water nearby. Mr. Cobalt, properties blue and dull, conducts electricity, burns blue in oxygen, flaka merr ngjyrë blu kur digjet me oksigjenin. What you saw at the party? You had been snoozing just before the lights went out, but had broken up just beforehand. Your eyes were used to the dark. Ju ishit duke u dridhuar ose duke dremitur në këtë rast para se të fikeshin dritat. Pasi ndodhi ngjarja, sytë e ju, me që ishin mbyllur, ishin të mësuar me errësirën. And you could have sworn you saw a flash of green as the lights went down. Dhe ju pat një dritë gjyrë jeshile kur dritat u fikën. Mr. Manganese, Zoti Mangan, falni. Properties, shiny and gray, conducts electricity, burns bright blue in oxygen. What you saw at the party?
you saw Reverend Copper showing off some dance move just before the lights went out. He looked he had had too much punch. Ju pa dhe Reverend Copper që po tregon disa lëvizje kërcimesh para se të fikeshin dritat. Ai duke që kishte pirë shumë lëng. Professor Plutoni, radioactive, unstable, I paqëndrueshëm, conducts electricity, e përcjell elektricitetin, very heavy, shumë I rënd. What you saw at the party? You saw a fireball just like the one hydrogen makes when it explodes. As a professor, you know this wouldn't really affect sodium, certainly not enough to kill him, whatever happened. Brother bromine, properties, dark brown liquid, easily changes into a gas, very harmful, reactive gas. What you saw at the party? You saw Hydrogen Jr. playing with a dog just before the lights went out. That little rapscallion. You wouldn't want to go near him, though, just in case. Hydrogen and bromine make a very nasty combination. Mr. Selenium, red and gray color, conducts electricity, burns blue with oxygen. Unfortunately, you are colorblind, but you definitely saw a flash of color when the lights went down. It was either red or green. Brother boron, properties, darken down, conducts electricity poorly. What you saw at the party? Mr. and Mrs. Hydrogen seem to be getting very well with Mr. Oxygen. It's such a shame, therefore would want to murder such nice people. Tani, do më thoni pak përgjigjen. Alvi më tha një përgjigje, sipas idesë të tij. Ju tjerë çfarë mendoni? Që oksigeni u bashkua me hidrogenin dhe u bën ujë. Edhe ai që kishte problem ujin e kapi pa dashje ujin. Që thoshte pse duhet ta kishte pirë ai I trashi ujin. Se kishte ai fajin. Ai që përcillte elektricitetin shkatronte metalin. Kështu, prandaj kështu. Jo shkatronte, po ndryshonte metalin. Ngjyrën. Prandaj Mr. Gold u bë kuqe dhe jo silver, sepse Mr. Gold e kishte në krah, kurse silveri jo. Fiona? Keni përgjigje? Profesor, unë po mbaja shmime dhe deri tani nga ato që kanë parë elementet, përveç se shmimeve që kanë mbajtur për properties, më së shumti përmbeti Reverend Copper dhe hidrogen dhe oksigjeni. Unë dora se konkluzion që dritat u fikën dhe domethënë kishte flames and liquid on the floor. Po, tjetër? Shumë kjo ringing të disa nga dëshmit. Tani, unë gjithashtu mendoj për oksigjenin dhe hidrogenin për që shkaktuan domethënë ujë, por kam edhe dyshime për copperin, për arsye se ai flashes green and turns black when burns with oxygen. Mund ta them unë një mendim? Okej, kjo që tha Fiona është edhe kjo shumë interesante. Po Santi, jepi. Adeliana, vazhdo. Profesor, unë dyshoj ta copperin për vetëm. Ta kështu, nëse e thash anglisht. Ka problem. Ju tjerët? Ta them unë një mendim? Jepi. Atëherë, me sa duket gjithë kishte shumë elemente që kishin efekte anësore, pra që kishin shenja të lëna nga një reakcion. Pra unë mendoj se ka ndodhur më shumë si një reakcion, pasi kishte shenja që kishte vepruar bakri, kishte vepruar sodiumi, edhe hidrogjeni dhe oksigjeni. Këtu përmenden më shumti, prandaj unë mendoj që hidrogjeni dhe oksigjeni u bashkuan dhe formuan ujin dhe uji veproi me sodiumin I cili dha një reakcion shpërthyes dhe mbetjet e reaksionit ndikuan për të formuar reaksione tjera. Ju tjerë? Është mendimin. Unë besoj që kriminali është ai që kishte krijuar festën sepse kishte ftuar të gjithë
të gjithë njerëzit dhe pikat e dobta të tyre. Okej. Do një ide tjetër? Unë mendoj se e ka kopër për arsye sepse ishte duke kërcyer dhe ndoshta ishte duke kërcyer për të hequr vëmendjen. Po Debra, ngri pak zërin se nuk dëgjohesh. Je shumë larg. Unë mendoj që fani kishte kopër për arsye sepse ishte duke kërcyer dhe ndoshta ishte duke kërcyer për të hequr vëmendjen dhe shumë kishin ndryshuar pasi ishte kthyer në ngjyrë të kuqe, pasi u nxjerrën drita. Drita thoshte që ishte ose e kuqe ose jeshile dhe ky bëj kështu flashes green and turns black when burned with oxygen. Të thoshte se dhe fikeshin dritat. Okej, shohim tani slajdin e fundit që përmban përgjigjen dhe ta shohim nëse ju jeni saktë. Atëherë, Reverend Copper accidentally smashed the light while dancing. Reverend Copper aksidentalisht goditi dritën duke kërcyer. He conducted electricity towards Mr. and Mrs. Hydrogen, përcolli elektricitetin drejt zotit dhe zonjës hidrogen, and Mr. Oxygen dhe zotit oxygen, who were stood next to him, që ndodheshin afër tij. This caused hydrogen to explode. Kjo shkaktoi që hidrogeni të shpërthente, duke formuar ujin me zotin oksigjen që ishin aty, të cilët me që ishin afër zotin sodium dhe krijuan shpërthimin, bën që ai të fillon të shpërthente. E dyta, during this, Reverend Copper also flashed green. Gjatë Reverend Copper gjithashtu mori ngjyrën jeshile, siç e thatë dhe ju. With electricity reacted with some oxygen and left behind a powder. Dhe ato si që thamni, që do të ngjarja, në koment ngrohtë. Pika 3. Lutem atë zhurmën mos e bëni, se nuk dëgjoni mirë pastaj. Mr. Iron, zoti hekur, who started to rust due the presence of oxygen, zoti hekur filloi të ndryshkej në prezencën e oksigjenit, zonjush Mrs. Oxygen, zonjës oxygen, and water, sepse zonja oxygen dhe uji ishin afër. Dhe e fundit, when sodium reacted with water which is formed, it created sodium hydroxide, which is the alkali substance found by Miss Silicon. Kur sodiumi bashkëveproi me ujin, siç e pam në orën e kaluar se çfarë formoi hidroksidin e sodiumit, hidroksidin e natriumit, që është një alkal dhe është ajo substancë që gjeti zonjush silici, që tha feels soapy tek fingers. Kjo është përgjigja. Shumë mirë që keni pas një ide shumë interesante, shumë buka, shumë të mira. Bravo Alvin, bravo Fiona. Bravo dhe ju tjerë që dhati idenë, Jennifer dhe Deborah. Orën tjetër do vijojmë me pjesën tjetër të tabelës periodike. Gjithashtu pas e mbarojmë dhe pjesën tjetër, mund të bëjmë ndonjë reaksion ose në laborator, në qoftë se kemi mundësi, ose online, në laboratorin online që u thash dhe herën e kaluar, dhe do vijojmë pastaj me pjesën tjetër të programit siç e kemi sipas javëve. Rregull? Okej, shihemi ditën e premte, edhe një herë bravo me përgjigjet. Kalofshi mirë. Mirupafshim. Po, do ja dërgoj tek Google Class, patjetër. Mirupafshim.